Bashkuara dhe në Gjermani dhe në plot shtete shoh që ka të rinë dhe të reja të cilët po e punojnë artin e filigranit, jo do mësdoshtëm është shqiptuar, por shtete as të vendeve tjera. Mirë po kryesisht po shoh që po largohen nga për shembull lulet tradicionale, punimet tradicionale të filigranit dhe po fillojnë ti modernizojnë ato duke bërë linja të reja. Si është puna me ju? Po vazhdoni ti mbani pikrisht modelet tradicionale apo edhe ju po doni të ta dërgoni filigranin në një nivel më modern tani? Na jeni to, jemi domethënë tu përgatit ato tradicionale më mbrojt normal, se tradicionale nuk humbat kur, por ti realizojm punime sa më moderne. Domethënë tu mundohem me përzime gurzi të shtrejta, sa për momentin se moderne më shumë përqiten se ato tradicionale. Ne kemi bërë një farë reform për këtë zanat, me thona atë qytet, duke o mundu me nxerë punime sa ma naturale, sa ma moderne, dhe me thonë që mundën me u pëlqy dhe mundën me u vendosë çdo ditë. Mas me qenë veç për evente apo për dorsma, dhe me thonë tradicionalit, ma shumë vendosën për dorsma, por të jetë diçka shumë e thjeshtë që mundët me vendosë çdo ditë. Më bërët, vazhdimisht. Preq aty mu i me thonë që edhe kemi kap hopin për me hecë për para, se po të ishim bet veç me tradicionale, besoj që kishte me qenë një, një humbje të zanatit, se për momentin nuk është që përkërkohet edhe shumë tradicionale. Sepse ka veç një numër ma të vogël njerëz, kështu që ju po e runi traditën duke i bërë modele tradicionale, por edhe po i kombinoni biznesin në mënyrë që me pas edhe profit, por edhe me i rujt traditat. Tregom sa të rejat janë të interesuara për filigranë, sepse në Kosovë në përgjithësi kemi zonja të moshës së mesme ose më sipër të cilat janë të pasionuara për filigranin. Si është puna me vajzat të reja? Sa blen ato filigranë? Ka shumë të cilat e pëlqen filigranin. Shumë disa prej atyre e qesin shumë me qef, që vinë, ma dërgojnë dhe më thënë dizajnin e tyre, pasaj ne mundohemi me realizu që ato shka kërkojnë. Shumë disa në rasteve, ne i marim edhe ide të klienteve. Të më thënë, moment që kërkon... Kërkon diçka të veçantë? Kërkon diçka të veçantë, donë me përshkru diçka, shka e donë që ato me mbajt, ne me njerë ja realizojmë atë punim. Të kohë mundu që shumisa edhe përkan qef me e përshia dhe gurzit e shtrejta në filigran. Edhe ato ja mundësojmë. Okej, të regom si është metoda aplikimit, ose si të bëhen pjesë e organizuat të stjuj, tritë ose trejat, nga kretë Kosova, apo mësë leti të ta kena ta nga Prizreni? Po, për momentin mësë leti në Prizren, se qendra e kemi në Prizren, aplikimi do tjetë shumë e letë në përmjet qasje elektronike, do më thonë në përmjet platformave që i kemi pranishëm, do të aplikojnë me CV, me informatat të holësishme për rreth vetës personale, dhe për të kalumën, apo për dëshiren, apo ta quaj një fjallë të vogë do të kemi në fund që ka të bëj me motivimin e tëre. Motivimin, po, edhe arsujem pëse e ka zgjedhë filigranin, se ndoshta ajo që ajo fjallë mundet me shty diku shumë ma larkë praktikantën tonë. Dhe trajnime do t'jem pa pagesë, apo jo? Absolutisht pa pagesë, sepse kemi mbështetje të ministrisë, mbështetje të komunës, edhe mbështetje të fundacioneve të ndryshme, organizatave ndërkombëtare, që ndihmojnë të kontribuojmë këtë zanat edhe mos të humbim asnjëherë si trashëgimi kulturore. Faleminderit që po e vazhdoni traditën e filigranit në Prizren dhe që ishit pjesë e kësaj pasdite. Faleminderit juve. Faleminderit për pjesën. Ishte kënaqësi edhe për neve.